e morën këtu dhe e dërguan në stacion. Policit të Kosovës e shëshruan Zhar Kozarishin nga Lubozhda i Stogut para ditën e së mërkurës me kërkesë të prokurorisë speciale të Kosovës. Ai u lirua me pas derisa i tha klanit se u intervistua si dëshmitar për kohën kur ka qenë ish polic. E kam dhënë dëshmin tim e rreth punës se si është punuar, çka është punuar e të tjera, që ata të bëjnë punën e tyre. Unë kam punuar në shërbim të shtetit në stacionin policor, kështu që ngjarjet e luftës nuk i kam të njohura dhe nuk i di. Isha punëtor që thjesht mbanim rendin dhe qetësinë atë kohë. Sipas serbit që banon në fshatin me shumicë shqiptare, këto gjëra janë shqetësuese për të. Nisemi po kazeli papir. Nuk e di për çka, por është pak negative edhe një gjë e pakëndshme, sidomos në këtë kohë ata më ftuan që unë t'jap dëshminë dhe për të unë nuk kam parë ftesë as urdhër, edhe kjo pak më ka penguar. Për shoqërimin e tij ka reaguar edhe drejtori të ashtuquajtures zyrë për Kosovën Marko Gjurić, duke thënë se ky rast është një shembull brutal instrumentalizmi të gjyqësorit. Banorët shqiptar të fshatit Lubozh që dikur patën protestuar kundër kthimit të tij, tash po kundërshtojnë lirimin e menjëhershëm nga institucionet e drejtësisë. Qerim Regjaj, që është veprimtari kësaj zone, thot se Zarish, sa ishte në strukturë komanduese, bëri krime në fshatin ku jetonte. As kush ma mirë se Zharko Zarish nuk mund t'jep përgjigje për vrasjen e Arif Arifit, Arif Fakut, Gani Arif Pepajt, Shokit Qetinajt, Bajram Nazmi Dautaj e tjere tjere. Andaj, ky ka një apel për institucionet e shtetit. Ndërmerën veprime adekuate, çfarë duhet me u marrë. Nuk e di e dini apo nuk e dini, po kretë fshatrat për rreth kanë qenë të djegura, pra këta i kanë djegë. Si pas Regjajt, në kohën kur ky ishte pjestari komandës e policisë serbe 28 vjetë më parë, ishin vrarë Hasani Muharrem Hysenaj dhe Bajram Hoxha, të cilët atë bote e kundështuan mbyllin e shkollave.